Ish sekretari i përgjithshëm. Të dyshës Bardhi, Tabaku, kishin si qëllim këshillin e regjencës, asgjësimin e strukturës. Ju keni qenë i qartë, ju keni qenë i qartë, stoik, po, nuk e vënë diskutim, paralajmërues, parashikues, me prognozë të gjatë politike, keni bërë me informacion e deduksion dhe kam denoncuar për ballë shqiptarëve çfarë po ndodh. Ne ja kemi arritur qëllimin të shkatërronin. Ju keni qenë nga të vetmit dhe nga funksionarët e lartë Partisë Demokratike, keni qenë nga të vetmit që keni pasur guximin dhe nuhatjen për të thënë gjëra që i ka parashikuar dhe i ka treguar koha. Ju keni qenë konsistent edhe për gazmen Bardhin dhe për zonjën Tabaku. Zotrinë, nuk e përmenda me padashë Zotin. Ai që beson në Zot nuk ka frikë nga asgjë. Dhe njëri prej presidentëve shquar të Shtetit Bashkuar të Amerikës, Benjamin Franklin, thotë, ata që luftojnë për liri nuk kanë frikë nga frika. Nuk kanë frikë. E vetë nga gjë që duhet kanë frikë është vetë frika. Problemi është këtë thjesht. Unë kam qenë i qartë, kam pasur informacion, kam fatmirësisht përvojë gjatë politike dhe kam qenë shumë i informuar se çfarë po ndodh dhe kam parashikuar se çfarë ndodh realisht në partinë. Tani tashmë gazmen Bardhi është bërë bashkë me Berishën. Çfarë do të sjellë si gazmen Bardhi është bërë bashkë me Sali Berishën sepse gazmen Bardhi dhe një grup deputetësh që kanë, se ky është problemi. Një grupi deputetëve që ka shkuar tek Sali Berisha ka votuar për përjashtimin e Sali Berishës. Tani ata shkojnë dhe bëjnë një bashkim. Ka pas dhe akuzat forta ndër me njëri tjetrit. Akuzat deri në vrasje, të ke vrarë, s'ke vrarë, dhe nëse i marrim akuzat e njëri tjetrit, të atyre për njëri tjetrin, i bia atëherë se nuk janë deputet, po janë grupi strukturuar kriminal. Sepse janë akuza shumë të rënda që mund Berisha atyre, por Berisha i ka keq përdorur deputetët, pastaj i ka poshtruar dhe i ka hedhur në rrugë. Berishës nuk i intereson bashkimi i Partisë Demokratike, sepse po të interesonte, Berisha tërhiqej, lejonte bashkimin e Partisë Demokratike, Berisha nuk do bënte një veprim të tillë që ti mërë të demokratët e ti orientonte për të votuar partinë e lirisë të Zotit Ilir Meta, edhe sot në Kukës, për shkakun, Berisha ka dalë në çadrën e Zotit Ilir Meta. Atëherë këta renegat, që nuk e kanë hallin e Partisë Demokratike, por e kanë hallin vetëm të mandatit të zgjedhjeve të vitit 2025. A janë deputet, a janë deputet? Ku do të strehohen tani zotëri? Në kolimin e Ilir Metës përsëri, do vazhdojnë të jenë në kasollet e Vajgjeldulës e të Nartnoks, apo do shkojnë të bujtina të bujtim gjuzit. Se ata herë kanë thënë jemi konservator, herë jemi liberator, herë jemi për te i kësaj, për te asaj. Pastaj kanë shpik, kanë sajuar, alibi të tila, për pëse nuk e formon Berisha, a ka për mështetën publik, pëse nuk e formon Berisha një partit të re? Të shkon me ndë ty? Absolutisht i mashtronë demokratët, sepse pëse se formon partin e vetë? Berisha e ditë që po të formoj partin e vetë, shpalët organizat terroriste si Agipi Artë. Sepse minon marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe minon sigurinë kombëtare shqiptare. Ky është problemi që kanë. Pra ne do të jemi të qartë në të që themi dhe të jemi të ndërgjegjësuar, të vetëdijsuar dhe në komunikimin me demokratët të jemi të drejtë për drejtë.